Njeriu më i shpejti i botës, Usain Bolt, mund të realizojë ëndrrën e tij të madhe për të luajtur me skuadrën e Manchester United. Sprinteri jamaikan, dominues absolut në dy olimpiadat e fundit i garës së 100 metrave, ka pasur së fundmi një bisedë nga afër me menaxherin e djavit të kuq, Sir Alex Ferguson, i cili i ka ofruar mundësinë 24 vjeçarit që më në fund të luajë një ndeshje si futbollist me skuadrën e Manchester United, objektiv të cilin Bolt e ka përsëritur shpesh gjatë muajve të fundit. Bolt do të luajë me Manchester United në ndeshjen e bamirësisë ndaj legjendave të Real Madrid. Kjo do të jetë ndeshja e tij e parë dhe do ta shohim se si do të luajë futboll, deklaroi trajneri i djavit të kuq Sir Alex Ferguson. Ndërkohë vetë kampioni i garave të shpejtësisë në Atletik Usain Bolt është shprehur entuziazëm për mundësinë që është dhënë, duke thënë se të gjithë do të shohin në fushë një futbollist talentuar. Njerëzit mendojnë se unë po bëj shaka. Ferguson më dha okein për të luajtur dhe kjo do të jetë një mundësi të shihni se sa i talentuar jam unë në këtë sport, deklaroi Usain Bolt, i cili gjatë kohëve të fundit ka qëndruar shpesh pranë skuadrës së Manchester United duke ndjekur stërvitjet e saj, por gjithashtu duke qenë i pranishëm edhe në shumë ndeshje të zhvilluara në Old Trafford.